Ky pejgamberi Allahut thot ishte duke qëndru në një vend duke pushu dhe afër ti në një vend ishte një pus, një bunar. Dhe duke qëndru ky pejgamberi Allahut vjen një njeri me kali. Ndalet zbret, pin uj edhe vazhdon rrugën. Po kur pin uj i bjen ati një qese me pasurin e ti që ka pas me veti i bjen tok. Ai nuk e sheh edhe shkon. Pas një kohë, ky pejgamberi Allahut e përcjell gjendjen. Pas një kohë, vjen një çoban, një bari me delet e veta. Pin ujë dhe kur e sheh një qese me pasurinte, e merr atë qese, e shtin xhep dhe vazhdon rrugën. Pas një kohë, vjen një plak. Dhe duke pi ujë, ky njeri i cili ka pi për spari, ky me kali, duke shku rrugës e sheh qese nuk e ka. Dhe thot unë e pata qesen, ku mbet ajo, a thu ku më kam bet? Thot vetëm të e bunari, vetëm aty kur kam pi uj, më kara qesja, kthehet. Dhe kur kthehet, e gjen të e pusi kant, e gjen atë plakun. Dhe kur e sheh, thot o ti filan, mos ka dikush këtu para teje? Thot jo, une nuk e pash kërkant. Thot atëherë ti mi ke marë paret, ti ma ke marë qesen, gjere qesen me njëherë. Apo, me qenë edhe ti ndoshtë edhe ti kishe mëndu qashtu. A për atë njëriu ka mundësi me gjyku gabimisht për atë që nuk e din. Thot gjere qesen, thot more unë s'kam pa kur gjo, jo ti e ke marë, jo nuk e ka marë, fillojnë. Mu shty me zveti deri sa ky që ka qenë me kali, gjere shpatën edhe ja hjek kokën. Dhe pastaj e vazhdon rrugën. Ky pejgamberi Allahut e pa ngjarjen komplet. Pasi e pa ngjarjen tha subhanallah. Njani i mur paret, tjetri i humbi si u kthyn paret, i treti u vra pa kur farfaji. A është me kaderin Allahut? Kjo është me kaderin Allahut. Ska mundësi me ndodh diçka pa kaderin Allahut. Kjo është me kaderin Allahut. Tha ja Rab, a ma tregon urtësinë e kësaj? A ka shumë gjëra na nuk e dim urtësinë. Ma nuk vjen shpallja prej Allahut ti me dit. Për atë nënshtroju çka të vjen prej Allahut. Ky pejgamberi Allahut tha o Zot, a ma tregon urtësinë e kësaj? Pse ndodhi gjithë kjo? Atëherë Allahu Azza wa Xal ju përgjigj, i tregoj këtij pejgamberit Allahut. Tha Allahu Azza wa Xal, o robi im, baba i këtij kalorësit, i këtij i cili ishte me kali, ka qenë hajn dhe ja ka vjedh qesen ato paret babës këti qobanit. Tha ky qobani i ka marë paret e babës vet se aja ka vjedh më herët. Tha subhanallah, po këtë që ky e vrajti pa bo kur gjo pa kur farfaji. Tha Allahu Azza wa Jall, ky plaki, ky i cili vdiq, ka qenë vrasës, e ka vra babën ati i cili ishte me kali. Dhe ky që ish me kali se ka njoft, e ka vrajt për tjetër çka. Po me gjithat kjo është hakmar për kënd, është hakmar për babën e vet. A janë gjitha me kader, po urcine asaj kush e din? Urcine saj e din Allahu subhanu e ta'ala. Ti nëse nuk e din, thuj Allahu e ka caktu, Allahu e din pse.